Unë jëmë Flamur Shala nga firma Focus Strategy GmbH në Lucern. Dhe sot me datën 19 dhjetor, po vazhdojmë me derivatën e funksioneve. Kësaj radhe kemi këtë funksion, do thotë është një funksion i përbërë nga disa funksione. Mundem përpunë se kemi gjithmonë plus në mes. Do thotë çdo funksion mundem me analizu një ka një dhe do thotë çdo funksion në mënyrë të veçantë me derivu, me nxjerrë derivatën. E pra. Ja fillojmë me derivatën të funksionit të parë. Apo, këtu e shohim se këtë funksion mundem me rishkru si një. E pra e rishkrujmë, e kemi x në fuqinë një pik 5, do të thot një pik 5, plus x në fuqinë 0.5, plus një, do të thot derivati i nishit është 0, x në fuqinë minus 0.5, plus x në fuqinë minus 1.5. Pse është derivati i nishit thjesht 0, sepse kemi do të thot këtu, kemi një funksion i cili e ka pjersin, do të thot për çdo vlerë 1, 2, 3, minus 1, minus 2 dhe minus 3, për shembull gjithmonë ka në altë pikën 1 e prejkë. Dhe për këtë arsye pjersia është thjesht 0, do të thot derivati kalkulon pjersin dhe për atë arsye është 0. Ja pra. Ja fillojmë me derivatën tonë. X në fuqinë 1.5, që shkrujmë 1.5 herë x në fuqinë 1.5 minus 1, plus, pastaj kemi këtu 0.5 herë x në fuqinë 0.5 minus 1, plus, kjo do më thonë largohet krejt këtu, dhe të plus 0, ato po e injerojmë, dhe të ashtë dalim këtu të minus 0.5, mundë me shkru në klapa, pastaj nxjerrim nga të, dhe kjo plus këtu shëndrohet në minus, edhe shkrujmë këtu x në fuqinë minus 0.5 minus 1, dhe në fund të kemi minus 1.5 herë x në fuqinë minus 1.5 minus 1. E rishkrujmë si 1.5 herë x në fuqinë 0.5-shit plus 0.5 herë x në fuqinë minus 0.5-shit minus 0.5 herë x në fuqinë minus 1.5 dhe në fund plus apo minus dhe më konë, se e kemë haru me marë minus në poshtë, dhe thonë këtu plus, përsta këtu minus 1.5, në e shkrujmë, dhe më thonë konë fund, minus 1.5, minus 1.5, herë x, minus 1.5, minus 1, është minus 2.5. Edhe tani mune me shku të, vazhdojmë, dhe më thonë, 1.5 herë x në fuqinë 0.5, i bjen x, dhe më thonë, në fuqinë 1.2, e kështu, x në fuqinë 0.5 është barazi me x në fuqinë 1 pjesëtu për 2, dhe kjo është barazi me x në rrenje 4. Apo, mundu me shkru si në këtë mënyrë. Apo, për shembull, x në fuqinë 1 pjesëtu për a është barazi me x në fuqinë rrenje a. Edhe e shkrujmë këtu x në rreni 4 plus 0.5 herë x në fuqinë minus 0.5, e shkrujmë konat x minus 0.5 është barazi me 1 pjesëtu për x 0.5, në më thonë në fuqinë 0.5, dhe kjo është barazi me 1 pjesëtu për x në fuqinë 1 pjesëtu për 2, apo barazi me 1 x në rreni 4, apo 1 pjesëtu për x në rrenjen e dytë. Rreni 4 e dytë është njëjta. Dhe më thonë në shkrujmë këtu direkt, tani e shkrujmë këtu
0.5 herë 1 pjesëtu për x në rënje katror. Minus 0.5 dhe herë 1 pjesëtu për x në fuqin 1.5 minus 1.5 herë 1 pjesëtu për x në fuqin 2.5. Kaç mjafton, kjo është korrekt deri këtu. Nuk kem nevojë as më shku më larg. Por po e rishkruajmë. Pra, pak, domethënë 1 pjesëtu për 5 është e njëjta si 3 pjesëtu për 2, domethënë e shkruajmë këtu 3 pjesëtu për 2 herë x në rënje apo e shkruajmë 3 herë x në rënje 4 orë pjesëtu për 2. Plus 0.5 është 1 pjesëtu për 2 herë x në rënje 4 orë minus 0.5 është apet 1 pjesëtu për 2 për 2 herë x në fuqin e 1.5, pastaj e rishkrujmë edhe këtë 1.5-shën, minus 1.5 herë, apo, minus 3 pjesëtu për 2 herë x në fuqin e 2.5. Dhe kjo rishkruhet si 3 pjesëtu për 2 plus 1 pjesëtu për 2 në rënje herë 2, dhe më thonë 2 herë x në rënje 4, minus 1 pjesëtu për 2, dhe më thonë x në fuqinë 1.5 është x në fuqinë 1.2, 1.5, x në fuqinë 1.5 është barazi me x në fuqinë 3 pjesëtu për 2, dhe kjo është barazi me x në fuqinë 3 dhe këtë term në rënje 4, apo x në rënje 4 dhe kjo në fuqinë 3. E pra e shkruajmë këto x në fuqinë 3 dhe gjitha kjo në rënje 4 minus 3 pjesëtu për 2 dhe x në fuqinë 2.5. x në fuqinë 2.5. Atër i shkruajmë konalt, për shemb, regullën tonë është kështu. Do të thonë ki x në fuqin a pjesëtu për b, dhe kjo është barazi me x në fuqin a, dhe gjithë këtë term në rënje b, apo x në rënjen b, dhe gjithë këtë term në fuqin a, është njëjta. Do më thonë shkrujmë edhe këto. E patëm këto fuqin 2.5 që i bjen 5 pjesëtu për 2. 5 pjesëtu për 2, do më thonë kemi x në fuqin e 5 dhe gjithë këtë term në rënje 4. Dhe me ka që kemë zgjedhë problemin. Dhe mos harroni, do më thonë nëse ki keni probleme në matematikë, thjesht më dërgoni detyrat si koment apo si fotografi në social media dhe pastaj do mirë me ato detyra dhe ju ndihmoj që të kaloni maturën me sukses.